i cilësuar simbolikisht edhe si i Jerusalimi. Politik Prizreni, që është qendra e dytë më e madhe në Kosovë, shëndruan në qendrën e përballjeve të mëdha politike në vend, ndërmjet dy partive kryesore që mbajnë edhe qeverinë qendrore në vend, Partisë Demokratike dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ashpërësia e luftës politike bëri që raundet e kaluara të përshkojnë nga parregullsi e që çuan në raundin e tretë të votimeve në këtë qytet. Qytetarët anketuan nga zëri i Amerikës thonë se kjo mbase është e tepërt, por megjithatë shpresojnë për ditë më të mira në Prizren. Po është e lashme, po në populli gjithmonë sovrani ka të regu kështu një kulturë, besoj që edhe liderët kanë me të regu kësijare një kulturë demokratike, do të fitoj e që merito. Për ma mirë dole, se për ma kesh ish në dole kur. A një lohë të vëtu ka 3-4 herë? Ja, shemi lohë, vish isholla qera herë nuk lohë dhe, ma di nuk nashtin 3-4 herë, minë herë kryhët. E për 4 vjetë që kjo ja po të hojnë, tash 4 vjetë këtë bimë me vëtu. Se për shumë, ta shumë me të vjetë. Ta shumë që të lagjën jam nërë të akull. Ashenësorët, asë një ashenësorë nuk përnë. Këtë janë japim përmtime, po së punojnë. Për shumë, nona e me i ka 60 vjetë, i du të 64 me i pasi. Isha da bëndë mirë. Pak me lëshme është, po do të vëtojmë. Edhe besa që të dalin gjithë me vëtojmë. Isha da bëndë, mami, isha da marim penzijat, që? Sot për të tretën herë me radhë, qytetarët e Prizrenit dhe ata të Lipianit dolën e votime për të zgjedhur kryetarët e këtyre dy komunave. Në të dyja komunat për postin e kryetarit kandidojnë përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, të dyja këto partnere në koalicionin qeverisës. Rivotimet në këto dy komuna u vendosen për shkak të parregullsive që përshkuan në raundin e dytë të zgjedhjeve për pushtetin lokal me 13 dhjetor të vitit të kaluar. Por derisa pritet që dita e sotme të përmbyll procesin e zgjedhjeve në këto dy qytete, ende nuk ka një vendim lidhur me përmbylljen e procesit të votimeve për pushtetin lokal në komunën e Gjilanit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka arritur deri tash të gjejë një zgjidhje për situatën e krijuar pas dështimit për të miratuar raportin e hartuar nga qendra për numërim e rezultate mbi hetimin dhe rinumërimin e votave për Gjilanin të hedhura në raundin e dytë të zgjedhjeve për pushtetin lokal. Një vendim për Gjilanin mbase mund të pritet pas zgjedhjeve të sotme dhe pas shqyrtimit të një padije të Lidhjes Demokratike të Kosovës drejtuar gjykatës së lartë të vendit. Zgjedhjet për pushtetin lokal të parët që nga shpallja e pavarësisë janë vlerësuar si një sprov për shtetin e ri, por edhe sprov për qëndrueshmërinë e brendshme politike. Që nga raundi i parë i zgjedhjeve janë shtuar debatet mbi mundësinë e ndryshimeve në koalicionin qeverisës, por edhe të organizimit të zgjedhjeve të parakoshme për pushtetin qendror gjatë këtij viti. Drejtuesit e të dy partive në pushtet thonë se koalicioni është i qëndrueshëm, por nuk përjashtojnë mundësinë, siç është thënë, e reformatimit të tij. Për Zrin Amerikës, Besim Abasi, Prizren.